Përshëndetje. ë Ne fillojmë një pyetje bar. Ju si parti demokratike keni një slogan. ë Era e ndëshimit, era e ndryshimit po vjen. Gjithashtu edhe në Pier, ky slogan mund të na shtojë prapë gjithësisht. Ku po ju që do që në Pier do, do kërini kërini arshum, të kemi një të arshëm i tonë këta i thuaj që do kemi një komitet të arshëm në Zimbabwe. Ju falenderoj për ftesën për intervistë dhe për pyetjen që më adresoni, ë po është e vërtetë që Fieri është në në fushat si gjithë Shqipëria, normalisht në fushat kemi qenë për vite të tëra tashmë për arsye të opozitës të fuqishme që kemi bër në këto vite. Sa për pyetjen tuaj se ku e bazojm entuziazmin ton apo besimin ton për fitoren e nesme me kryeminist Lulzim Bashën, absolutisht është më se e vërtet dhe kjo e tregon vetë faktet kryetarët e thirit që janë që të gjithë mbështetës tashmë doktoja të partiz demokratike. Dhe kure them që janë mbështetës partiz demokratike dhe do të marrin pjesë masivisht në votime, këtë e mbështesë në gjithë takimet që ne kemi zhvilluar, takimet e një pas njëshme, takime në gjdo lagje, takime në për shatrë, në zonat rurale, takime në rrugë, takime në për njësit të rektare, absolutisht takime që kemi marrë mbështetje nga mbarë kytetarët. Dhe këtë e vërdetojnë dhe shumë faktit të tjera, pasi ka shumë qytetarë që janë jo votus Partisë Demokratike, jo votus absolutisht ma dje antarët Partisë socialiste të shgënjyre përzitur, për këtë më leonin të sel faktin e, disa ditve më parë, ku e, kryetari basha ishte për një vizit në firë dhe patëm jo vetëm një masivitet, qytetarës që dollën për ta pritur dhe për ta mbështetur, i jashtë protokollit tonë për hirës së vërtetës, për arsuje se e, ne nuk ishim njëftuar njëri, duke kërkuar të ruaj masat anti-Covid, ishte përsaktuar një agende kërëtarit basha për të bërë vizita në për biznese, ishë oqëruar nga pak personas që ishim ne kandidatë për deputetë doli jashtë kontrolit dhe për këtë do shtë andihem edhe pak përgjegjës se drejtu si degës të fjerit, por ishte e pa mundur që të ndaloj i këtëtarët. Dhe këtu mund përmëndë rastin e një zonjushe rrëth 25 vjeqë që i doli për para këtëtarit Basha dhe u shprehapur publikisht se ishte një antare e Parti Socialiste e shgjynjurë e terrorizuar nga sjellja e tyre dhe absolutisht një do të ishte do të jetë një votuese me gjithë familjen e saj për Partinë Demokratike dhe për kryeministin Basha. Ë e si shembull këtë fakt për arsye që për të përgjigjur pyetjes tuaj se ku e mbështesin ne këtë këtë optimizëm apo këtë këtë slogan që kë ne kemi dalë për paraqytarëve fjerat por kjo nuk është e vetme, në çdo takim që ne bëjmë, në çdo bisedë që ne bëjmë, janë të shumë qytetarët me bindje të majta, votues historik të majt madje, duke mos lënë pas dore këtu të, të rit që nuk duan t'ia dinë fare më për këtë qeveri për arsye se janë vërtet të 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 zgjënjur dhe janë vërtet të pa duke parë politikën e kësaj qeverie me të rit. Shqiptar dhe fierak në përgjithësi nisur me të gjitha ato absolutisht ne vazhdojm fushatën, do të vazhdojmë çdo ditë, nuk e ulim tempin, kjo nuk na ndikon që duke parë një një klim të tillë të favorshme për Partinë Demokratike, ne do të jemi gjithmonë çdo ditë në kontakt me qytetarët në menaxhim të kësaj situate të krijuar, ë dhe pse jo për të hequr një herë mirë edhe atë iden e krijuar ose do të thoya jo e krijuar por është më shumë e stisur nga vetë rilindasit, se fjeri është një bastion i majtë, se qytetarët fjeratë si do që të silë me tashë, si do që të abëjnë, që farë do loj padresie që të bëhet, ata vazhdojnë të votojnë pa kushte këta që janë sot në qeverisje. Jo, kjo nuk ndodhë më, qytetarët fjeratë nuk janë dele, unë kam thënë shpesh herë, janë vërtet qytetarë njerëz me inteligjencë të lartë, njerëz që dinë të gjykojnë të drejtën nga e gabuara, njerëz që dinë të ndajnë të mirën nga e keqja, njerëz që kanë parë dhe shikojnë çdo ditë keqçeverisjen dhe nuk është se ka qenë një keqçeverisje vetëm për demokratët apo vetëm për votuesit e Partisë Demokratike, por ka qenë një keqçeverisje për pjesën dërmuse të shqiptarëve. Veçojmë këtu vetëm atë pjesën e e militantëve të thekur, atë pjesën e demokra e socialistëve rilindas të mbledhur rreth drejtuesve të institucioneve me lidhje nepotike familjare që vazhdojnë të këngullin fort për mandatin e tretë. Besoj dhe shpresoj, jam i sigur në këtë, që edhe fjeri këtë radhë do të japë një mësim të mirë rilindjes për të kaluar në opozit dhe për t'i i pse jo ato një milion shumë plakat që përmënte Edi Rama në 2013-ën, pavarësisht se si i dha, duhet i marë mrapsht dhe do t'i marë mrapsht. Atene, do t'iluar në, e, ju tha që në një pjerë do t'pitojmë. Pse elektorati i, i pjetë do t'ja api vodë në përdesë? Në të kohë që e, në pjerë ka, ka, ka pësua shumë dushime. Për pjetin që më drejtuat, sepse uh, duhet të reagojnë qytetarët e Fierat kur në fakt shikojmë ndryshim në Fier nga pushteti lokal dhe nga pushteti qendror. Po është më së vërtet, uh, ndryshimi në Fier është i dukshëm uh, nga ndërhyrjet që ka bërë pushteti lokal dhe pushteti qendror, por është një ndryshim fasade dhe një ndryshim uh, i bër enkas më shumë për të përfituar sesa për të investuar për qytetarët e Fierat. Uh, dhe këtë nuk e them për politik. Nuk e them për të bër diversion nuk dua absolutisht as pak që të hyjnë në atë tek njerëzit që kundërshtojnë çdo gjë dhe mohojnë çdo gjë. Jo, jam bërë përpjekje, jam bërë përpjekje të konsiderushme që dhe fjeri të ketë një tjetër pamje. Më vjen keqë, por duhet a them, që pamja që shkryuar në qëndër në qytetit fjerit, është një pamje e kryuar vetëm në qendrë të qytetit të Fierit. Ë dy qytetarë të Fierit e kontestojnë fuqishëm mënyrën se si është investuar. Flitet se janë rreth 40 milion euro të hedhura në këto vite në qytetin e Fierit. Dhe në këto 40 milion euro të hedhura në qendrë të qytetit ku shikojmë lyerje e fasadash dhe lyerje e fasadash, kjo është e dukshme dhe unë nuk kam pse të them ë gjëra që nuk qëndrojnë, këto mund të verifikohen shumë kollaj edhe nga televizioni juaj i nderuar, në kjo se të të kjuani më shtu dhe të mbande një farë drejtsie, fasadat që janë lujer, mbi suvat e vjetra dhe shpesh her ka dhënde ku copat e suvatimeve bje në mas në mes të trotuarit dhe kjo të regon atë atë dështim të kësaj politike dhe të këti investimi. Duke mos lënë pas dore këtu, pastrimin e lumit Gjanica, dhe gjithë propagandën që është bërë për pastrimin e këti lumi, dhe po të vëmëre duke filluar nga këtu ku jemi ku janë në zyrat e partiz demokratike të fjerit dhe deri në dalje të fjerit, ka një pastrim regullin dhe një shtrim me, me beton dhe pjesët e tjera të dyta janë absolutisht më keqë se që kanë qenë vite më parë. Këtë e sjellin dhe një fakt të para disa javësh, ku ka pasur një e, ditë pakshira, dhe Lumi Gjanisa, jeni dëshmintar vetë, nuk e di televizioni juaj e ka marrë apo nuk e ka marrë, e ka marrë apo nuk e ka marrë si, si pamje, ku Lumi Gjanisa, po këtu në këndër qytetit fjerit, doli mbi nivelin dhe mbi shtratën e ti gati të dilte në trotuaret që ka bërë bashkia. Pra, investime të bëra në mënyrë e, jo transparente, para e shumët e hedhur në qytet të fjerit, por as pak jenë eficiente dhe para janë të taksa pagusve shqiptarë. Nuk janë para që i ka hedhur pushteti lokal, apo drejtu si pushteti lokal nga gjepi vetë, apo pushteti qëndror, apo drejtu si pushteti qëndror nga gjepi vetë. Po janë para taksa pagusve qëtarë, shqiptarë. Duke qenë se firi, dhe ne jemi dëshmintarë, këtu banor të firit, nuk kemi të regulluar ujnë e pishëm. Nuk kemi ujtë pishëm 24 orë, përveç propagandës që ata bëjnë se uji është i siguruar. Është as pak e vërtet, dhe unë këtë e them me plot bidje, jam banorë i qytetit Fierit, banoj në katin e dytë të një palati dhe absolutisht jam me pompë dhe me depozit. Po kështu janë dhe banor tjer, të tjerë, komshi të hyrjeve të mia apo edhe me gjerë. Duke mos lënë pas dore këtu dhe mos duke mos harruar lagjet periferike të Fierit, do ku them lagje periferike, jo lagjet shumë periferike, por lagjet pasi del nga qendra e Fierit, janë të gjitha rrugicat pa janë rrugica me gropa, janë rrugica që kam problematika në kalimin e mjetëve dhe të këmësorve. E, duke mos harruar asin herë, disa nga lagjet të qytetit fjeri, si që është lagje Afrimiri, Brostar Ferko dhe të tjera, që janë akoma me gropa septike, pra nuk kam baruar sistemi kanalizimeve të ujrave të zeza. Atere, si mund të quaj një investim të mënshu, një investim në të mirë të qytetarve, 20 milion euro të hedhura në kjendër qytetit fjerit, Kur në një kohë kemi akoma agropat septike në kytet, kemi ujnë e pishëm. Jo 24 orë, kemi ndryqime në të gjitha rrugët dhe lagjët e kytetit periferike të pa bëra, problematika nga më të shumëta, duke mos harruar tu problemet me zonat rurale. Kur flasim për kytetin dhe kemi gjithë të probleme, zonat rurale, ish komuna të këthyre da sot njësi vendore janë vërtet të mersisht keqë janë të harruara, janë të lëna pas dore dhe absolutisht nuk është bërë asiloj investimi. Uh, investimet që kanë filluar të i bëjnë tani investime para elektorale, investime të turshme dhe të dënushme, janë investime për të hedhur hi syve i kytetarve. Disa investime që vërtet janë për të adhu okay, shpesher ne kemi dënoncuar në media dhe në redet sociale, veprimet e tyre të këtë drejtusve, tani në fushat, ku kanë hapur një fushat uh, uh, shumë të egrë shumë të egrë në të gjitha drejtimet. Përveç investimeve elektorale që ata bëjnë, investime që janë absolutisht dënushme, ne i kemi dënuncuar, po këtu nuk fusionon shteti, pasi edhe prokuroria është akoma në influensën e pushtetit dhe të Edi Ramës, janë problematikat e tjera të shumë të adoptoja unë në këtë fushate elektorale që kanë filluar problematika si që janë punësimet e pa drejta, punësimet e pa likshme që bëhen nga institucionet për kace në kuadrin e fushatës elektorale. Duke par padrecit e tyre në të fushatë elektorale, duke par punësimet e palishme, po marë shëmë bultual petrolin ku janë bërë nbi 600-700 punësime të pa të pa programuara, punësime të pa dhe thjesht dhe vetëm për të marë vota para zgjedhjeve. Midis të punësuarve të tyre, që kanë marrë dhe ne kemi marrë një informacion të plot, të sakt, me emra dhe me mbiemra që janë militant të tyre dhe njerës të shgënjyër që pranojnë të venë 2-3 muaj në punë, midis tyre ka dhe pensionist që janë marrë në punë dhe paguhen me një pagë ekstra me kontrata të përkoshme, thjesht si kshiltar, që nuk e di se kush ti hyn në punë këto këshillime në alpetrol, por janë thjesht edhe vetëm nga ata që i kanë zhgënyur gjatë këtyre viteve dhe tashtem mundohen që ti afroin me nga një punësim që që u japin. ë absolutisht edhe institucionet e tjera, bashkia është kthyer në një çerdhe korrupsioni dhe punësimi të militantëve, ë drejtoria e gjelbrim pastrimit, një drejtorie e krijuar enkas për të vjedhur dhe për të punësuar njërës, pra një drejtori që shërbimet i bën vet tashmë dhe nuk merret fare që të merret me tendera apo me të bëj me procedura të hapura blerjet apo punët, por i bën një drejtori që menaxhohet nga kryetari i bashkisë, firmos vulos vet dhe është jashtë kontrollit. Pra të gjitha këto janë problematika që ë në pamje par në dukje ndikojnë në rezultatin e zgjedhjeve për vota që do të thitin ata. Por, por në takimet që kemi me qytetarët, në takimet që kemi edhe me të punësuar që janë marrë tani, e kuptojnë që shërbimi që ju kryejnë, ë punësimi që ju ofrojnë, i që ju ofrojnë në rrugë apo afër shpive të tyre janë për të hedhur hi syve dhe absolutisht nuk janë të besueshëm më të qytetarë të tjerë. Ja pra, këtu ne e mbështesim një pjesë të punës tonë tek gënjeshtrat e tyre te gënjeshtrat e tyre dhe te kajot që ka jo uafrojmë neve uh, jashtë gënjështrave të tyre. Premtime me këmë në tokë. Dhe po të vini re, Kryeministë i Arshim i Shqipëris, Lulzim Basha, nuk përdor fjallën premtim, po përdor fjallën angazhim. Dhe angazhimi është krejt në ndryshe nga fjalla premtim. Pra angazhohet për të realizuar programin e partiz demokratike. Një program i mirë uh, hartuar nga ekspertë. Të kontar dhe me konsulensën e të huajve dhe kemi një rilindje që absolutisht është pa program pasi pa program ka qenë edhe në zgjedhjet e kaluara në fakt në zgjedhjet e kaluara kishte një program se kishte timonin, tepsin, tiganin ndërsa tani ka vetëm një, një program e kam mandatin në mest mandatin e dytë, më duhet mandatin tretë se duhet të realizoj më ndërpreu në mes tërmeti dhe pandemija e Covid-19, pra një krye minister Qaraman, një krye minister Sharlatan, që me batuta, me humor dhe nga njëherë edhe me, me, me presione dhe shantaje, kërkon një mandat të tretë. Dërsa partia demokratike, Lulzim Basha, është një tjetër format. Nuk mund të krasosh krye minister Lulzim Bashën me krye Edi Ramën. Si mund të krasosh një krye me batuta, një kryeministër banal në të folur, një kryeministër që arrin të flasë zonjave të nderuara me fjalorin më të rëndom të rrugës, dhe një kryeministër si Lulzim Basha që të gjithë e shikojnë për mënyrën se si sillet, si, let, si uh, artikulon dhe si uh, ka drejtuar dhe vazhdon të drejtoj uh, opozitën dhe qeverin e nesënë. Ta shumë gjerë interesantet, të cilat ispastjushë uh, këtu do janë domethënë fitoret për partin tuaj sepse shumë ankesa të shumta, shumë që para ishush më kanë qenë. Po mendoj sa do të mirëni domethënë sa kanë dhënë domethënë një, një pyetje që bëhet shpesh. Një pyetje që në fund fare tregon vërtet punën e bërë gjatë këtyre viteve dhe kjo është finalja. Numri i mandateve tregon dhe punën që është bërë, tregon dhe çfarë uh, uh, do të kemi nesër ne për të dhënë qytetarëve. Unë uh, di mirë që pyetja juaj bëhet nga shumë të tjerë dhe e kryuar ideja që fjeri, po edhe qarku në përgjësi, një qark, një qark që mbështet të majtën, një, shtar, një qarki majtë që voton majtas. Gjë që e ri përsëris nuk jam fare dhe akord në të drejtim se nuk është qarki majt, po është një qark me qytetar të lirë, me njerës të përgjeshtë në të ndërgjeshtëm, që ndoshta, ndoshta, në radhët e kaluara, ne si Parti Demokratike duhet të gjejmë fajnë të këvetja, gabimin të këvetë ndoshta do prezentimi ynë uh, ka qenë joj i për kjëtëtarët fjerak. Mendoj dhe shpresoj fort këtë që kjëtëtarët fjerak do din të reagojnë dhe të reflektojnë në bas të asaj se qëfar kanë hequr dhe kanë parë gjatë tyre 8 viteve, pse jo duke bërë dhe krahasimin me 8 të të vitit e kjeverisës të në shumë drejtime, pavarësish problematikave uh, që kanë patur. Dhe në këtë drejtim, uh, unë jam i sigur që do të reagojnë kretarët fjerak uh, në votime, uh, absolutisht duke par edhe listën e kandidatëve, një listë uh, të toja uh, përfajqësuse, për qarku në fjerit, për qytetin e fjerit, edhe me gjerë uh, një listë që pse jo është ndiku edhe puna e gjdo kandidati në mërë të panvarur uh, për të ndikuar në të qytetarët për marjen e votës, dhe atë që thash pak më parë mbi të gjitha programi qart, e, i qartë i thënët i Partisë Demokratike, e, një program me këmbë në tok, i realizueshëm që dhe vetë qytetarët e shikojnë që është një program që realizohet i mbështetur mbi mbi prova dhe jo një program me premtime boshe të mëdha ku thjesht për të për të prishur mendjen e qytetarëve. E kishte shumë në dorë Lulzim Basha që të fliste dhe thoshte nuk do të hapim 110 mijë vende pune, por do të hapim 410 mijë vende pune, siç tha Edi Rama duke gënjur. Po jo, tha 110 mijë vende pune do të jenë duke e mirë programuar, du, me një duke e hartuar dhe duke e spjeguar dhe mënyrën se si do të hape këto dhe në vepune. Duke mos harruar tu pastaj gjithë uh, angazhimet e tjera, si do mos për fermerët shqiptarë, si do mos për, për bujësin, për subvencionet në bujësi, që është uh, 100 milion euro në vit për uh, subvencionet në bujësi, 50 milion euro në vit për uh, infrastrukturën bujësore, që është shumë e domosdoshme, dhe këtu e, mund të abuzonim, mund të abuzon të kërë minister i arshëm, zoti Basha dhe të thoshte kjo do të subvencionojmë 400 milion euro në vit, po jo, 100 milion euro në vit se ka që janë mundësit e shtetit për të dhenë, po janë do të toja mjaftu shëmë, bol shum, për të filluar punë mirë dhe për të dhenë frujmarje edhe fermerve. Po kështu do të shtoja për biznesin në përgjisi për taksën e 6-9% që është e provuar që do të jap një frymarrje biznesit dhe kjo taksë shesh 9% do të jap të drejtën biznesit të akumulojë më shumë para dhe ne dim që biznesi kur akumulon para nuk i mban e, poshtë krevatit, por parat hidhen gjithmonë në punë, shtohen e, biznesi, shtohet aktiviteti dhe për rëdoj hapen vendet e punës. Po kështu për biznesin e vogël, që është një nga pikat kyçe do ta quaja të të ekonomisë, një biznes që e qojnë në falimentim në të tëtë të vite e Edi Rama dhe u kujtuan në fund të tëtë të viteve të hitë e poshtë të gjithat e propagandë të, propagand, të vetën për taksën progresive, për vendosjen e kasës të kuponave, për të vëshën kje zbritin në 20 milion lekt të vjetra dhe i futi gjithë biznesin e vogën e të vëshën, falimentoj gjithë biznesin, bjullën qepenat, u larguan të rritë, u larguan biznesmenët e vejgjil të rektart, një program i partiz demokratike duke e quar pragun në 120 milion, do të japë frymare biznesit të vogël, duke i vën një taks 0,5% të gjiros dhe një kupon të kë gjami, ku inspektor, tatimor, kontrolor, hajdut të kësaj qeverie nuk do të hynë do të në të kë biznesit vogël për të bërë presionin e radhës, atër e të gjitha këto me pa tjetër do të qojnë se zbën në një zhvillim të mirë të ekonomisë, në një ngritje të mirë qenë e së kjëtëtarve dhe hapas hapi të bëhemi edhe ne si gjithë Evropa